Nëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Shqipëria nga sot merr presidencën në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme e Shqipërisë ka njoftuar se kjo është hera e parë që Shqipëria mban presidencën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s gjatë mandatit të saj në Këshill. Teksohet se me 2 qershor, Kryeministri Rama do të drejtoj debatën e hapur të nivelit të lartë të Këshillit të Sigurimit të mbi logaridhënjën ndërkombëtare. Si pas njoftimit të Ministrisë, programi i punës i kësaj presidence ndërlidh më së mirin për përparësit e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit me zhvillimet më të rëndësishme të sigurisë ndërkombëtare, si që është lufta në Ukrainë. Kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, Gleb Konjufca, sot viziton Greqinë, me rast do të ketë takime të ndryshme me komisionet parlamentare greke. RTK ka siguruar agendën e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës, Gleb Konjufca. Sipas kësaj agjende, dalimisht Konjufca do të marrë pjesë në një mbledhje të komisionit të përgjithshëm për ekonomi, infrastrukturë dhe energji. Më pas ai do të ketë mbledhje edhe me komisionin e përgjithshëm për zhvillim social, si dhe me komisionin e përgjithshëm për drejtësi e çështje të brendshme dhe bashkëpunim në fushën e sigurisë. Ai do të ketë edhe takime të tjera me zyrtar të lartë të shtetit grek. Qeveria Kurti do të mbajë sot mbledhjen e radhës. Në mbledhjen e sot me të kabinetit qeveritar, ndër pikat e rëndë të ditës, do të jetë edhe shqyrtimi i draft konceptit për themelimin e fondit sovran të Republikës së Kosovës. Kjo është mbledhja e parë e qeverisë pas një vizite mbi 20 ditore që Kryeministri Kurti kishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe më pas edhe në Zvicër. Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me procesin e vendimarrjes në sektorin e energjisë për periudhën 2006-2022 në nivelin legislativ, ekzekutiv, regulator dhe në ndërmarrje publike sot mban mbledhje. Në këtë mbledhje do të bëhet miratimi i proces verbalit nga mbledhja e datës 25 majt vitit 2022 dhe përpilimi i listës së dokumentacionit për hetim. Kuvendi ka krijuar 2 komisione hetimore për energjinë që ndalën debatën në Kuvendin e Kosovës dhe që ishin mollë sherri mes pozitës e opozitës. Sot do të vazhdoj procesi gjyqësor ndaj Sali Mustafës. Akt akuza kundër Mustafës u konfirmua me datën 12 qërëshor të vitit 2020 dhe versioni i fundit u bë publik me datën 28 shtator të vitit 2020. Akt akuza e ngarkon Mustafën me përgjegjësi penale individuale dhe përgjegjësi penale si e pror për krimet e kryera nga disa antarë të UÇK-s kundër personave të ndaluar në kompleksin e ndalimit në Zllash. Sot shënohet festa e 1 qershorit, dita ndërkombëtare e fëmijëve. Në Kosovë dhe mbar botën, kjo ditë u kushtohet fëmijëve me aktivitete të larmishme. 1 qershori u shpall dita ndërkombëtare e fëmijëve në vitin 1925 në konferencën botërore për mirëqenien e fëmijëve në Gjenevë të Zvicrës, ditë e cila festohet në shumë vende të botës për të vënë në dukje të drejtat të fëmijëve, çasjen e tyre në arsim dhe edukim, si dhe për të mbrojtur fëmijët që punojnë me orë të gjata dhe në kushte të rrezikshme. SHBA do t'i dërgoj Ukrajinës sisteme më të avansuara raketash për të ndihmuar atë të mbrohet, ka njoftuar kështu presidenti amerikan Joe Biden. Armët të kërkuara prej kohësh nga Ukraina do të ndihmojnë atë të godas forcat armike, më sakt nga një distancë më e gjatë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'i dërgojnë Ukrainës sisteme më të avancuara raketash për të ndihmuar atë të mbrohet, ka njoftuar presidenti Joe Biden. Armët të kërkuara prej kohësh nga Ukraina do të ndihmojnë atë të godas forcat armike më sakt nga një distancë më të gjatë. Deri më tani, SHBA kishte refuzuar kërkesën nga frika se armët mund të përdoreshin kundër objektivave në Rusi. Por Biden tha se ndihma do të forcante pozicionin negociator të Kievit kundër Rusisë dhe do të bënte një zgjidhje diplomatike më të mundshme. Për New York Times, Biden tha se arsyeja pse ka vendosur që SHBA do t'u ofrojë Ukrainasve sisteme dhe municione më të avancuara raketash, është që do të mundsojë atyre që të godasin objektivat kryesore në fushën e betejës në Ukrainë. Armët e reja do të përfshin sistemin e raketave të artilerisë me lëvizshmëri të lartë M-142 HIMARS, tha një zyrtar i lartë i shtëpisë së bardhë, megjithse ai nuk specifikoi se sa prej tyre do të furnizoheshin.
Sistemet mund të lëshojnë raketat të shumta të drejtuara me saktësi në objektiva deri në 70 km larg, shumë më larg se artilleria që ka aktualisht Ukraina. Ata gjithashtu besohet se janë më të sakta se ekuivalentët e tyre rusë. Të nëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës. Mirë pafshim.